vazhdojnë bisedimet e zonjës Ursula gjatë gjithë kësaj dite dhe ajo që është në gjithë këtë përpjekje të Europianve po pritej miratimi i Washingtonit. Amerikanët enden nuk kishin këthyre përgjigje se qëfar do të bëhe lidhur me sankcionet e vendosura ndaj Rusis. Vazhdojnë bisedimet dhe angazhimin e saj e tensionuar shefja e Komisionit Europian dhe gjatë kësaj kohë, në të njëjtën kohë, por pa u kthyer përgjigje europianëve, ishin duke ndodhur bisedime shumë të rëndësishme në Washington, ndërmjet shefes kryetares së Thesarit Amerikan, Departamenti i Thesarit Amerikan, zonja Janet Yellen. Ajo ishte duke kryer bisedime shumë të rëndësishme me njerëz, persona të rëndësishëm, me këshiltarët e saj në Washington se si duhet ishte vendimi që do të menin për të goditur ekonomin e Rusis në përmjet sankcioneve, si pas politikës dollar weaponizing, që është uh, uh, përdorimi i dolarit si armë lufte pachuar as një ushtar në front. Bideni dhe administrata e ti ishin të vendosur se, kjo strategi amerikane do të ashkaterron të ekonomin ruse dhe ashtu si që aji e kishtë njoftuar më parë, aji beson të fuqimisht, se kjo do përzen të përzente rusin dhe Putinin nga vjet ekonomit më të fuqishme të planetit dhe më pas mund të ndikonte që Rusia të zbriste edhe më poshtë se gëj njëzeta pra të kalon të më poshtë se njëzet ekonomit më të fuqishme të planetit. Një zyrtar i bashkimit Europian, një nga njerëzit pran zonjës Ursula von der Leyen. Tregon që preferon të mos i përmendet emri. Shpjegon për famozen The Financial Times kulisat e asaj dite në të cilën kryetaria e Komisionit Europian po bëhej gati për të vendosur sanksione dhe bënte gjithë ditën telefonata me liderët perëndimor, por diçka e shqetësonte dhe e trondiste uh, shefen e Komisionit Europian. Edhe pse kishin kaluar 72 orë, e nuk ishte ardhur një përgjigje nga Washingtoni. Dhe ajo, si pas një riut pra nësaj, i cili ka shkruar për kulisat e asaj dite dhe ka folur me gazetarët e The Financial Times, a i ka treguar dhe ka shpjeguar se uh, në këtë moment uh, Ursula Van der Leyen ka marrë në telefon kryeministrin e Italis, Mario Draghi. Ajo ka kërkua prej Dragit që të telefonoj me Amerikanët dhe të kërkoj prej tyre që cila do tjetë përgjigja e tyre lidhur me vendimin e bashkimit e Europian dhe të përëndimit për të vendosur sankcione ndaj Rusis. Ashtu ka ndodhur, Draghi ka telefonuar Janet Jelen dhe ka marrë përgjigjen Amerikanë pas 72 orve negociata, bisedime dhe konsultime, Amerikanët i kthejnë përgjigje Komisionit Europian dhe Bashkimit Europian se ata kanë marrë vendimin e madhë dhe të rëndësishëm për të vendosur këto sankcione të fuqishme dhe të jash zakonshme ndaj Rusis. Sankcione të cilat as përëndimi nuk i kishte menduar më parë, por as vetë Rusët në, në skenarët më të, në skenarin më të keqë të mundshëm të parashikuar për i tyre, nuk e kishin menduar që fushia godzid, goditse e sankcioneve amerikane mund të mbrinte në këtë pikë. Meret vendimi i famshëm dhe në një dit me dil, Rusia gvihet dhe gjenë dy tretat e rezervave të saj monetare në valut në bankat jashtë Rusis të blokuara fix 623 miliard dolar të Rusis. Tashmë, ajo nuk kishte asë një mundësi ti, ti, ti prekte, ti përdorte, apo të kishte akses në to. Kjo ishte një nga goditjet më të që kishin ndodhur, kjo ishte njëra nga shuplakat më të fuqishme që kishin ndodhur. Por, nga kjo goditje nuk ishin shqetsuar vetëm rusët, nga kjo goditje nuk ishin shqetsuar vetëm, vetëm duma pra parlamenti Rusis, Banka e Amerikës dhe fondat, fondi monetar në dërkomtar me njëherë kishin hyrë në lojë dhe shprehen shqetsimin e tyre të lartë, Bank of America dhe FMN-ja dhe thonë në qoftë se Amerika do të vazhdoj me të tila sankcione, kjo mund të kthehet jo në një ndëshkim për Putinin, por në një bul me për vetë dolarin Amerikan. Po përse duhet nëndofte kjo? Kjo duhet nëndofte për arsye në thjeshtë se, në qoftë se vëndet e tjera të botës, do të shikonin dhe do të konstatonin se, Rusia u gdhin në një dit me dil dhe e gjeti vetën pa akses të këtë dytë tretat e rezervat të saj monetare jashtë Rusis, një shumë plot 623 miljard dolarë, Atëherë, qëfar i pengon Amerikanët që të bëjnë të njëtën gjë me vëndet e tjera të botës? Qëfar i pengon Amerikanët që të bëjnë këtë nesër me kinën? Qëfar i pengon Amerikanët që të bëjnë këtë nesër me indin apo me vëndet të tjera të cilat duket qartë që kishin njësur të tërëmen nga njoftimi i madhë për vendosin e sankcionem ndaj Amerikës?